essa pouco desculpa da terceira na Alemanha, puta da tormenta, quer dizer, alguma experiência de uma profissão. Posso não sentir que me importa o chumbo e o outro grande chumbo, que vocês podem comentar, sugerir. Dá, cheia de uma vida de uma vida. We are here to celebrate two things. The first one is about innovation in health education. It's amazing to see the potential of internet and mobile phone getting used and tapped with UNICEF, with youth, for speeding up health education in Kosovo. The second area that we are celebrating is much more important, which is a youth-led grassroots movement identifying a problem area, coming up with a solution, and implementing in that scale. So it's amazing to see these two hand in hand happening in Kosovo. We as UNICEF, as well as like many other parents, we are committed to improve the health of adolescents. Every parent and community wants the best for their children. Nobody wants their children to contact HIV/AIDS or other sexually transmitted diseases. And few, if any, want their daughters to become mothers before the age of 18. Research from around the world shows that comprehensive sexuality education in schools is absolutely the best way to prepare children for adulthood. Të rinjtë e Kosovës ballafaqohen me njësër sfidash në baza ditore, një ndër të cilat është edhe mungesa e informatave të duhura për çështje që prekun direkt shëndetin e tyre. Duke pasur parasysh se Kosova ka një popullat të re, mungesa e qasjes në një edukim të mirë fillë seksual është një prej çështjeve që meriton vëmendjen tonë, sepse një edukim i tillë ndikon në zvoglimin e smundjeve seksualisht të transmetueshme. Ministria e Shëndetësisë është duke përpiluar planin strategjik për shëndetin e nënës, fëmijës dhe shëndetin reproduktiv, duke mundësuar fëmijëve një fillim të shëndosh të jetjes, rritje dhe zhvillim, duke i mundësuar nënave një amësi të sigurt, adoleshentëve shëndet të mirë dhe mirëqenje për të gjithë, dhe në këtë mënyrë duke kontribuar në synimet zhvillimore të qëndrueshme. Në partneritet me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, jemi duke përpilu udhërrëfysit për edukimin seksual dhe shëndetin riprodhues në shkollat tona, duke filluar që nga klasa e parë, që shpresoj që së shpejt në shkollat e juja do të filloni të shihni rezultatet e kësaj pune. Mirë po, mendojmë që së bashku me UNICEF-in, kjo mënyrë e arsimimit nuk po mjafton, të i marë parasysh përdorimin e aplikacioneve nga ana e jutrive, prandaj së bashku me UNICEF-in, por në partneritet edhe me organizatat tjera të UNFPA-s në rajon, kemi zhvilluar si UNFPA aplikacionin tjetër që quhet Juventa, që së shpeti do të lansohet, dhe që faktikisht do të plotësojnë njëna tjetërën me informacionet në lidhje me shëndetin seksual dhe riprodhues. Përderisa aplikacioni Shnet ju jep informata dhe mund të bëni pyetje në lidhje me lëmin e shëndetit seksual dhe riprodhues, aplikacioni Juventa ju çonte informatat në lidhje me këtë fush përmes një kuizi, i cili ka disa kategori dhe që shpresoj që do ta shihni si të dobishëm dhe argëtues në njëjtën kohë. Kemi menduar që ka më mbet vetëm një ëndër, diçka që nuk kena mujt me përmbush asnjëherë, por mendimin e UNICEF-it Innovations Lab ne kemi arrit me bo ato çka kemi planifikuar. Te hapat e parë isha ndalë pak. Hapat e parë edhe UNICEF Innovations Lab edhe organizimi i Upshiftit ka qenë diçka që neve na ka pru pak ma afër realizimit të idejës tonë. Në slajdin këtu mundeni me i pa do foto, mundeni me pa përvojën tonë se qysh ka qenë, edhe sa shumë kemi pas knaqësin me bashkëpunu edhe me mentorën tonë, edhe me gjithë pjesëmarrës e tjerë që na kanë bo me undisi me qenë shpjeton sa jemi konë për gjatë kohës aty në trajnim.
Rëndësia e aplikacionit ne e kemi mendu si transishme se jemi nis pak prej përvojave personale edhe qka na ka ndodhë ne vasës ose dikën që e kemi njoft, i është dasht me u martu për shkaqet të shtatzanis të pa mendume. Kjo ka fillu ashtu, mandena, kur kemi folja dhe kemi diskutu me bashkë më shatarë tonë, kemi pa që problemi nuk është vetëm aje dhe nuk ndalët vetëm aty.